Data 15 dhe 16 prill të vitit 1999 do të hynë analet e historisë më të re të popullit shqiptar të Kosovës si datat e një eksodit të tmerrshëm që pushtuaj si serboslav deshi të bënd të spasrim etnik në Kosovë duke dëbuar nga shtëpite tyre stërgjyshrore mira shqiptar nga të gjitha shtetet të Kosovës në drejtim të shteteve fqinje. Eksodi i datave 15 dhe 16 prill, i filluar në qytetin e Mitrovicës, ishte një nga rrugët e gjata dhe ngjarje tragjike që përjetoi populli i Kosovës. Rruga nga Mitrovica deri në Zërc e më pas në Kukës ishte shumë e gjatë dhe mjaft e vështirë në vitin 99. Atko ndodhen shumë torturime, përdhonime, masakrime e vujtje nga me të ndryshmet. Ata të cilet i shpëtuan kësaj katrahure të vitit 1999 dhe arritën deri në qytetin e Kukësit, tash 10 vjet organizojnë marshin tradicional Eksodi 99. Këtë vit në përvjetorin jubilar, marshuesit e cilët simbolizojnë Eksodin 99, marshimin e tyre e ka nisur pikrisht nga shteti i Mitrovicës, aty ku filloi Eksodi 10 vite më parë, për të ndalur në prekazin legjendar ku kanë bërë homazhe pranë kompleksit memorial, e për të vazhduar tutje marshimin e tyre rrugëve të cilat i kanë kaluar 10 vjet më parë në shtete të ndryshme të Kosovës si në Pej, Deçan e Gjakov. Marshuesit e Eksodit 99 tashmë kanë zbritur edhe në qendrën e qytetit në Gjakovë, cilët do të përshkrojnë kështu në këmbë gjithë qytetin e Gjakovës në ndërim dhe kujtim të Eksodit të vitit 1999. Vlen të përmendim se pas asaj ngjarjes tragjike si vjet e veçanta do të jetë prurimi i kullës në Kukës, e cila do të përmbledh një aktivitet 10-vjeçar, e cila do të jetë një temel i historisë që së kaluarës. Jeni në këshillin organizativ, mund të më thoni se si ka kaluar marshi sot që nga Mitrovica deri në Gjakov? Mund të themi se çdo gjë është sipas planit, sipas itinerarit, çdo gjë është shkuar jashtëzakonisht mirë. Kështu që presim dhe dita e nesëm e të jetë në nivel sa më të lartë. Të dota shumë të rëzikme, na i kujtojnë, që ishme të pasë mëjtë, na kanë mërthu i pej Mitrovice, ajte, ajte, dhejte, në Shqipni na kanë quë, tash për të hirtë që da kanë pritë mirë, edhe na për qdo vjetë përshkujnë, pejbojnë vizita ta. Të zdi mundimet në doja, këmë pas të im shkua tje, kam të shkua të ju thua për Mitrovice. Për t'i përgëzuar për këtë organizim dhe për të mos e harruar asnjëherë atë ngjarje të tmerrshme, nën kryetaria e komunës së Gjakovës, Teuta Haxhiu, me një delegacion të kuvendit i ka pritur në sallën e asamblesë komunale të Gjakovës marshuesit e Eksodit 99. Këto plane makabre të regjimit më të egër të 50 vjeçit fundit synim kryesor kishin dëbimin dhe mundësisht zhdukin e kombit shqiptar nga trojët e veta sërgjyshore, duke shndërru tokën e Kosovës në tokë të djegur. Mirë po, gjërat fatmirësisht nuk rodhen ashtu si që planifikuan krerët e Beogradit, sepse qytetarët e Mitrovicës, Gjakovës edhe krejt Kosovës, pas deportime maramense, gjetën strehim të këvlezit e tyre shqiptar, kudo
duke filluar nga Kuksi, Nikoqer dhe në gjithë Shqipërinë, gjetën atë mikpritjen e përzemërt vllazërore. Breza që do të vinë pas nesh, veshtjerash, do ta kenë për mburje. Do të krenohen për këtë fakt, këtë madhështi, këtë histori që din të ndërtojnë vetëm popujt me traditë e civilizim. Prandaj, Kosova përjetësisht do të detyrohet Kuksit e Shqipërisë për ngrohtësinë, për zemërsinë edhe bujarin shqiptare të dëshmuar në ditet më të vështira për ne. Këto virtyte, këtë zemërgjërsi, këtë humanitet lartë, ne do të arruajmë e do të ambajmë si trashëgimi tonën më të shmuar. Sepse është një ndjesi shpirtërore e papërsëritshme dhe është vetëm e jona. Është në nderin tonë, në traditën tonë, që vllau t'i dalim Zotit çdo herë kur e kërkon nevoja. Dhe këtë, Shqipëria jone dashur e bëri në mënyrën më të mirë të mundshme krejt për kryer. Pra të dashur vëllezër e motra, fal asaj mikpritje tash 10 vite më parë, dhe fal gjakut të derdhur si lum të rinisë shqiptare nga çdo cep i adheut tonë, të inkuadruar në radhët e ushtrisë shqiptare të Kosovës, erdhi dita bekuar, erdhi liria shumë pritur në për vite e dekada me radhë. Këto e në disa momente që njeri ju ka dhe emocione, sepse 10 vite më parë ne kena kaluar Gjakovën, këtë rrugë, por të lodhur, të raskapitur, pa bukë, pa veshmbatje, të rrëthuar me forca policore, të armatosur, dheri në dhambë, me ushtri e tjera. Prandaj sot, më të vërtet, kemi fshirë me gjithë ato fjallët më të mira, por që ne në 10 vjetorin e egzodit, që 10 vitën më parë, policia, ushtria dhe paramilitarët sërbë, ku kishtë edhe mercenarus të paguar, i qitën dhe u vërsullin pa mshirë në populatën shqiptare të Mitrovicës, më rëthinë, duke i dëbuar nga shtepit e tyre, nga banesat e tyre, nga trojit e tyre sërgjushnore. Dhe natyrisht të pa pregaditun, i orientun dhe momentalisht i krumbullon të shkollë e Shqipolit, të kun rrëth 100.000 shqiptar të Mitrovicës më rëthin, ku në Mitrovicës kishtë edhe shumë refugjat nga Drenica që ishin ardhur aty. Dhe krejtësisht në mbramje, na e leju në ultimin, faktikisht na urnun që televizim drejt Pejës, Gjakovës, respektive Shqipëris, ku kishin për qëllim që të na dëbonin. Dhe kjo ishte bërë për shkak se ata natën do të bëjnë represione, rahje, dhunime, kidnapime, vrasje, njërë që tim shefin gjurmet e tyre. Eksodi 99, cakun e tyre në ditën e parë të marshimit, do ta kenë fshatin tashmë të njohur edhe të dëshmuar për mikpritje dhe bujari Xhaxhën. Janë këta marshuesit e eksodit 99, të cilët tashmë në ditën e parë të manifestimit në përvjetorin jubilar kanë arritur në cakun përfundimtar në Xhaxhë. Vend ky i cili në vitin 1999 ofroi mbështetje dhe përkraje për shumë banor që nga Mitrovica e tutje, të cilët u dëbuan nga okupatori jugoslav dhe cilët ishin orientuar drejt kufirit shqiptar në Vërmicë.
Mikpritja Drenjase, edhe sot Xherzianet hapen dyert e Konakut për marshuesit e Eksodit 99, por sot për dallim me 10 vjet më parë në shtetin e pavarur të Republikës së Kosovës. Kullës së qendresës Eksodi 99 u mbajt koncerti kulturo-artistik tradicional, ku te pranishën përveç 99 marshuesve, ishin mbledhur edhe shumë qytetarë, përfaqësues të kuvendit komunal të Raovecit, Prizrenit, Mitrovicës, Gjakovës dhe përfaqësues të organizatave të dalura nga lufta ushtrisë lirimtare të Kosovës. Në fytyrat e secilit shihej qartë për jetimi datave 15 dhe 16 prill të vitit 1999. Ndodh edhe kjo. Qeloti të rashqas nga fytyra e një buri, kur kujton atë kohë. Gjatë ati rrugtimi, ku marë parasysh se Mitrovica është ndër qytetet ma veriore të Kosovës dhe largësia nga Mitrovica deri në kufirin e Shqipërisë ishte dikon rreth 200 km. Ne e në ditën e sot me të vitit 1999, forcat serbe, policore, ushtarake dhe ato paramilitare na qitën më dhun nga shtëpia dhe na orientun drejt rrugës për Pej, respektivisht Prizren edhe Kufi Shqipëri. Ishtin këto momente të vështira, por me gjithate jemi kënarë se ne qëndrum, me gjithë se ishin të raskapitur, nuk kishim veshmbadhje sa duhet, nuk kishim buk, nuk kishim ujë e kështu me radhë. Gjatë këti rrugtimi, kemi përjetu momente shumë të vështira, sepse policia serbe, sidomos policia dhe paramilitarët, na kanë rrahur, na kanë pleçkitur, na kanë ofenduar, edhe dikon edhe kanë kidnapuar e kështu me radhë. Por që ne faktikisht kemi marrë për qëllim që ne ta përkujtojmë këtë ditë, edhe pse është ditë e vështirë për ne, por ta përkujtojmë me qëllim që Breznia e ardhshme të mos e harron të kaluarën, të mos e harron historinë, me qëllim që ardhmja e tyre të jetë e sigurt dhe me qëllim që t'i ruajmë frytet e lirisë të cilat ne i gëzojmë sot. Zotri Topalli, pa dyshim se ka qenë një rrugë e vështirë të mërshme në cilën ka ndodhur ngjarje që nuk mund të harrohen lehtë. Sot 10 vite pasi që keni filluar nga Mitrovica, pikrisht nga vendi ku ju debuan 10 vite më parë serbet, e deri më këtu gjatë rrugës, ju vjen të mendja tek pikat më kryesore që keni përjetuar gjatë asaj kohe? Po, vë thon drejtën, në Vitomiric kemi pas një moment kur 2000, dikun rreth 15 vjetë, vla e motër, e pa një kofë dhe një bunar në shtëpinë e një shkau, dhe ata u vërsunin shkun me marë ruj me pi, e nëzërën kofën, kërë nëzërën nalë me pi, dul një serbe, plak, me një tërfur, edhe ju ka vërsul, duke i sharë, edhe nuk i latë pinë ujë. Dhe aty ishte mbrëmje që ne ishim të arë në Pej dhe nuk dinim se çka na pret ajo mbrëmje, sepse qyteti ishte i zbrastin, i kalur, nuk kishte banor shqiptar, dhe aty e pashë një piklim të malë të egzodusve, por në një moment tash dëgjoni, tash ne po shkojmë për të kthye një ditë në siguri, dhe kur ne do të themi, ta do të shkojnë për mës të këty më kur. Sot në përvjetorin jubilar kishin ardhur edhe kontribues të mërgatës shqiptare. Emocionet natyrë që kanë qanë të shumëta, për arsye se une ka ma te përse 20 vjetë që gjinën jashtë atëdhe dhe sot njëhem shumë bukur në mesin e popullit tim këtu në Kosovën Krasnike. Emocionet janë, por fakt janë edhe krenaria për arsy se pas shumë vujtjeve
e peripetive që ka jek këj popull për 100 vjet me radhë. E sidomos nga 97 te 9 tani ato janë kthye në fitore të madhe për popullin për arsye se Kosova pas shumë vujtjeve tani shpalli pavarësinë vet a shtet i barabart me shtetet e tjera kudo në botë dhe e dyta një fitore jashtëzakonisht e madhe është që edhe shteti jam Shqipëria u antarësua në NATO në paktin e matë fort, matë fuqishëm në botë. Kështu që tregistat e sërboslavëve kanë ra një herë për gjithmonë kur ma e nuk mundën me lëvrua e në Kosovë. Si pas organizatorve shënimin e përvjetorin e parë jubilar po kalon në mënyrën më të mirë të mundshme. Po të flitet për Egzodin, me të vërtet njerë nuk mundet pa kalu në emocione. Ne përkujtohen ditë që kanë qenë mizore të fështira. Mirë po fatje deshti që ne të jemi të lirë dhe të përkujtojmë dhe të manifestojmë për ato dhimshmëri që i kemi pasën. Sa i përket vitit jubilar dhe vjetorit, thuaj se po kalon në mënyrë festive tani. Dhe kemi Egzodus nga Mitrovica, dhe nga gjithë regionet e Kosovës, ku jemi të bunë zërze. Të rinjet e zërzës e kanë festuar dhirë në ore të vona me këngë valë këtë fest, mjaftë do më thënë se për shtetin e Kosovës. Prilli 2009, 99 marshuesit e Eksodit tashmë nuk janë vetëm. Shumë qytetarë të Xhorxhës dhe qyteteve të tjera janë bashkuar këtij marshi drejt shtetit anë Shqipërisë. Tashmë marshuesit e Egzodit 99 po kalojnë edhe pikën kufitare të Shqipërisë, ku do të hynë në shtetin am në Shqipëri. Por sot 10 vite pas asaj ata do të hynë me krenar për të festuar për gjithë atë Egzod i cili ndodhi në vitin 1999. Sot, me të vërtet vlejnë kjo thënje, mirë se vini në shtetin e Shqipërisë, për arsye se sot të gjithë këta qytetarë janë drejtuar drejt një feste të shumë thisht për të përkujtuar katrahuarën e vitit 1999, për të festuar sot si shteti më i ri në botë, por edhe një herit për t'i falendëruar popullin kuksian për mikpritjen e tyre dhe një herit uruar Shqipërinë për antarësimin në NATO. Arritur në Kukës pas marshimit, delegacioni këshirit organizativ të Eksodit 99 janë pritur nga krye bashkia Kuj Kukësit, prefekti i qarku të Kukësit, deputeti zonës dhe zyrtar të tjerë të Kukësit.
Faleminderit për gjithçka çfarë ju keni bërë në shemi njohje për Kuksin. Besoj që do të jetë një ditë e ngjeshur, për një ditë e këndshme. Është detyrimi jonë që të kujtojmë ngjarje të tilla. Për ne është një eveniment shumë i rëndësishëm. Të kujtosh është detyrim, por kuptohet që edhe të vlerësosh situatën është një detyrim dhe kënaqësi. Bashkia Kuksit sot kishte fest dhe dyert e krye bashkiakut ishin të hapur për shumë delegacione nga Kosova. Ndër delegacionet e shumta ishte dhe ajo e komunës së Xhakoves, i përbër nga kryetari doktor Palekaj, nën kryetarja Teuta Haxhiu dhe shefi informimit Hasan Ukshini. Mendoj që është një ngjarje që do të shënohet në historinë më të re të Kosovës dhe këtu ne jemi në shenjë respekti për t'i falënderuar gjithë qytetarët e Kuksit për mikpritjen që u bën vëllezërve vetëm nga Kosova dhe mendoj që nga kjo sakrificë është nisur një rrugë mbar e perspektivës së gjithë shqiptarëve dhe sot ne kemi dy shtete. Por ajo që ja vlen është që ne të përkujtojmë të kaluarën që mos të ndërtojmë të ardhmen. Nëse ky ndërtim është bërë mbi sakrificën e atyre dëshmorëve që kanë rënë në altarin e Lirisë, mendoj që është e ardhmja është e sigurt dhe këtë drejtim ne do të shkojmë drejt perspektivës se gjithë popullit shqiptar. Prandaj sot ne përkujtojmë gjithë ata që kanë rënë në altarin e Lirisë dhe një herë jemi që t'ju falemderojmë, t'ju shprejmë i falemderimet më të mëdha qytetarëve të Kuksit, bashkësisë e Kuksit për ofrimin e të mirës që ju kanë ofruar vëllezërve tyre nga Kosova. Numri qytetarëve të shumë të Shqipërisë dhe Kosovës sa vinë shtohej në sheshin e madh të Kuksit. Pallatin e Kulturës Hasan Prishtina ishte hapur ekspozit me fotografi nga eksodi i vitit 1999. Sa harrojmë të kaluarën, të ndërtojmë të ardhmen. Është simboli kullës e qëndreses e cilo inaugurua në përvjetorin e parë jubilar të eksodit, inaugurimin e së cilës e bën krye bashkia Kuj Kuksit, zëvëns kryeministri Kosovës Ramanaj dhe kryetari i këshillit organizativ të eksodit 99. Pikërisht sot 10 vjet më parë, nën presionin, vrasjen, plaskitjen, regjimi sërb i Miloševićit terrorizoi gra, fëmijë, pleqe, plaga, të rinj dhe të reja dhe bëri dëbimin e popullit Kosovës nga trojet e veta. Por populli shqiptar dhe në veçanti populli Kuksit hapët dyrë dhe zemrat dhe u krijuan ngrohtësi strem popullit vllat Kosovës. Vëllezër dhe motra të pranishëm, pikërisht në të shesh ku jemi sot, 10 vjet më parë, kuksianët ditën të presin afër 520.000 kosovarë
Nga këto, 203.000 kanë qenë panishëm në Kukës deri në ditën e shërimit të Kosovës. Shtëpitë e kukësianëve ishin të hapura deri në ditën kër vëllezërit tanë kosovar u kthyen në trojët e veta. Mikpritja kukësiane mahniti botën, saqë qyteti i Kukësit u propozua për çmimin obël për këtë mikpritje dhe bojari. Të nderuar pranishëm, sot kujtojmë këtë ngjarje të rëndësishme në një atmosferë krejt ndryshe. Shqipëria tashmë është antare NATO-s. Kosova është shteti i lirë, i pavarur, sovran, i njohur nga 57 shtetet ndryshme të botës. Masakrat e provuara të paralajmëruara në një popull të pambrojtur do të merrin për masa tragjike. Rezistenca me armë u imponua domosdoshmërisht zgjidhje. Fushatat ndeshkuese dhe krimet ndaj civilëve krijuan një gjendje të katastrofës humanitare. Qendrat e vendosjes dhe opinioni demokratik ndërkombëtar morën në konsiderat edhe përdorimin e forcës ushtarake që të parandaloi katastrofa humanitare. Rreth 1 milion njerëz, pleq, gra, fëmijë, me shtyrë të smur, invalid, e të tjerë u dëbuan nga shtëpitë e veta. Por për krye gjithë kësaj, ata nuk e kishin humbur shpresën se do të ktheheshin sërish në shtëpitë e veta në Kosovën e lirë. Aq sa ishte me vëmbje e me vujtje ndjenja dhe pajetimi i dëbimit nga trojet etnike, si edhe për mosa e saj, pa që modhe që dëshira dhe sakrifica e shtetit shqiptar, qytetarëve të Kukësit dhe gjithë Shqipërisë me pritje dhe kujdes të jashtëzakonshëm dhe do të thëja te mundësive të veta për vëllezërit e tyre të gjakut. Duket se në këtë fatkeqësi gjetëm e kuptuam dhe mirë kuptuam më mirë më fort njëri tjetrin. Ndërkaq, bujaria, zëmërgjërsia në rrethonat e fatkeqësisë së tjetrit le mbresat dhe impresionet më të pashtyshme, më të forta, më të paharrueshme. Nëse cilën shtëpi të Kukësit e gjithë Shqipërisë ndahej vëmbja, ushqimi që do të thotë jeta dhe shpresa. Prandaj ne kurrë nuk mund të harrojmë pritjen dhe mikpritjen më shumë se vëllazërore dhe jemi prezisht mirënjohës e falëndërues. 15 prilli i vitit 1999, atëherë kur pjesa dërmuese e popullatës së Drenicës, Shalës dhe Vështres, të cilët ishin të vendosur në qytetin më të madh të pjesës veriore të Kosovës, në qytetin e Minatorëve, qytetin e Isa Boletinit, aty ku ka qenë, është dhe do të jetë Mitrovica legendare, ndodhi një katrahur e papar, kur në aksionin famkeq, tash të quajtur aksioni Patkohit, u dëvuan dhe u pëndjekën mbi 100.000 qytetarë të pafajshëm dhe të pambrojtur. Si shkas i saj nga gjiri i popullit, nga ata të cilët vetë e përjetuan, lindi historia, të cilën ne sot po e përkujtojmë. Ne jemi të vejdishëm se të gjitha egzodet janë të dhimshme, por ajo që ndodhe me Mitrovicën ishte më shumë se një ferë. Për ata arsye të gjithë të shpërngulërit të cilët kanë ndodhur në Kosovën e kupuar, kjo datë e 15 prillit hyri si përmbledhje e një egzode të vitit 1999. Më pas janë shkëmbyer mirënjohje të ndërsjellta për këtë organizim. Eci e eci, por nuk shoh vaj e lot, shoh nana e motra që mbahen krenare për të rimat e kësaj toke. O Zot, nga këto të shtene, nga Plinshi, nga Gradishi, nga Silosi, nga Lendovica, ne e mundëm frikën këti arsenali ushtarak e këtyne kriminelve të dilët në balë. Të falimderit Kukës, Shqipëri, ishte moto e cila shqiptojnë nga çdo qytetari Kosovës prezent në Kukës. Këtë moto kishte edhe koncerti madh i cili u mbajt në këndin e lojrave me dorë, ku mira qytetarë të mbledhur i kanë arkëtuar këngëtarë të estradës së Kosovës dhe Shqipërisë. Ai to ajone mirë.
të mos e harrojmë të kaluaren e as eksodin e vitit 1999, mbi të ndërtojnë të ardhmen. Faleminderit Kukës, Shqipëri.